benzer soyundan ha. Se sočuva ošt sahoti njo e nizet minuta. Njo e nizet minuta. Se sočuva pe gjumit prom kina nejt të natin derin pes. Kina fol edhe kina bo do plane për do video me shukin e me kanin. Se sočuva as nuk jom hin YouTube e asan. Veç du mi u të regu se nesër e qes qanelin e Hamzës edhe një temen që e kom cilë për vloga e kom ka herë po nuk kom video në to qëtash edhe pak qona edhe ta bëj që upload këtë video edhe t'ju kthej përgjigjin atë video të kalun FIFA 2020 FIFA 2020 e Bisa që ajo luj në Facebook i kena luj A bisoni se Qili shpër nero a Me ti që të su nerot Kanin për bëjki pak në roze mo O mu për mi që të cikë nerot Në ashtë që e ku mujtë a ku me dit Sot pritin i një video GTA 5 Ta përshkrujnë pak që kena me bo para se me qitë video Halon nuk i ku më bo video do të më që me hongër buk Tëna me dalë me pi kafe, tëna me këthuje me bo video një shala kem rrim se jënë të ndalë ka njere E i shala kem fat me bo qëtë video GTA 5 E kom gjithë një mod të këcime Edhe i qëtë një 50 shlepera as disa si kamione edhe Provoj me cilin kjer mundem i ka përcy Edhe i kini me pa një 2 kjere të reja E kom shti këtë Lamborghini 2007 7 mëq kena me provu edhe me ta me bo këtësim po mas pari provoj me këto kjerë standardet gëtas qirim cili po ka përcen mas shumë ti e marim një vi i qesim aty mujshim sa kilometra shkojnë or edhe këtësim edhe këqirim cili mundet mas shumë shlepera mi kalu mi ka përcy edhe tëna nesër pritini edhe një video GTA kismet tash ma shumë këmi unë bombardu me GTA amo ju e dini se unë e gjithë dit postoj ka 2 video në ditje 3 eventualisht nëse e bëjnë e i vlog qështu që e shpejt të folë t'i shka e qes një loj normal nuk i qes loj atë njëta e qes për shambull si sad atë video që e kum postu veç nuk kum pas prom video E që to e ku mbo para s'disove edhe veç hajta bëj se u konë interesant Edhe shumë është loj e mirë në Facebook këm lujt Që thash qaneli Hamzës ku me konë në description Edhe i jemi gjithashtu për vloga ku me konë Une nëse doni me dit për shambull qa du me lujt une Qa du me lujt une veç hini në atë qanel në description që ku me konë Une ku me postu që si video për shambull e që sot një video GTA 5 edhe ndo që me dit ti për shambull ma vonë qëfar video ko me hinë qanel të emin edhe ndo që me dit edhe i mundona mi u këthy komente kështu live në ty me vlog se ma lete kom kështu mi u lidzu se me i në kompjuter tash e me shkru kështu veq i qeli edhe lidzaj qështu qa që që aty ku kom e pas vlog a kin me pas edhe mi u këthy komente live se nuk kom kohë shumë me hi po hupi shumë kohë se që tash më basion 2 qanelë edhe i Hamzës i treti ku më konë shumë i obligum deri sot mësohet Hamza mi editu videot kur të mësohet Hamza mi editu videot atërë normal që ishte edhe me mi editu videot mija të na i kom e bas punë veç kom e bo video e i kom i editu shkruni aty në komente qa do një me bo ju sot A e një konë dika pju pëlqenë videot A ju ka pëlqy ato vlogat e djeshit Se kur gjo pju promshit nuk jom hi një YouTube hiq Me një arës ashtë të bëj që të videot ju të regoj Për që hin ma vonë Gëtoja Qa që më ka pritoj mu që pishtujt po nuk om flejt shumë A besëni se nuk om flejt shumë Halo kisha flejt a edhe një dy orë Edhe priteni që të video gëto Ku mu konë shumë interesant dhe mu mundu me bo shumë mirë Ato e postej si zakonisht ka gjasht e postej ato Du me thonë një video Gjdo dit i kini ka dy video Du me thonë E qesim ka 11 ditës edhe
ka gjasht mas dite, bol dalin dy video, edhe në i vlog që shtu qeqe se boj e kini në channel temin, edhe channel i Hamzes ku me pas gjithashtu Minecraft, ku me pas Block and Load, ku me thonë Battlefield, CSGO, po ka që e fune e instalova CSGO në veç puna tina, se sa për mu nuk i kësha dhe zkur, a i pohin ka njere edhe pëllun edhe jo, që am kini në Steam, du mi u lajmru diçka, dhe Steam-i nuk është jemi, është i Tezokit, e kom në Norvegji Tezokin, Steam-i nuk është jemi, është i tina, qështu që, se a i porin shumë në Steam, unë e pori veç kur du me ngjiru, edhe tash Hamza ku me nejt ma shumë se kur une, unë veç ku puna gëta si në Steam, Hamza hin ma shumë ku me nejt tash tu bo video aj e lo që tu për shambull mi bo 2-3 video se së go, ja bëj një 2 video i bojmë bash FIFA edhe diçka bën aj qështu qështu dhe dile bën se nuk pelo pi premtes deri pi tonës deri të premten kanë me hi video tina, ka një nditje njerë në fillim, edhe shtunë dhe dila i punën, kom i bo video, mos u lani me vetë tash në për komente ku i ki qanelin tonë, ku e ka qanelin Hamza, se nuk i kom bo halo, nuk i kom përfundu halo, i Hamza së është i përfundu më krejt, veç ka mu uploadu video, temenim të ndreq logon, qaneli është i qelë moti, veç me emnin temë, edhe po së mundeni me gjithë se nuk ka asë të një subscribe, nuk e unë botë më dhe kur gjo heq edhe kur e bëj publike channelin tem edhe të Hamzës, mas pari bëjmë Hamzës dhe në bas një ove e bëjmë temin u qova që tash me mongër t'i qka se di që veç që kesh unët bargi të zortë në qunë se ja kisha flejt hala u shtartë dini se me ndojt për ju, edhe një herë për ju thëmë, që to vloga që mi bëjt qëtash që shtu që, kanë me konë që në temin, du me thonë, nëse kum lujtu në nëjë loj para dite, e nësi ki qefti me që ti kum lidzu komente, ose që kum bot diqka, nësi ki qef me pa, me ti këthy komente të une, hinë të qanel jam, i me pas përgjigje, të në mendoj se ju lecaj, mendimet, qëfar loje e kum pëkon, qëfar asru, qëfar ashtu, po gjithashtu më saloni për një javë hinë qaneli jam në funksion, i Hamzës hinë për nesrit, në funksion e qesim, du me thonë nesër në bazë ditës, në qëtë kohë e postoj një video qështu që të folë, ose Hamza e poston jo, edhe ju të regon që a kini me bo, ju veç bo një subscribe, edhe ta qojmë djalin në komë, qyrim sa subscribe a mundem, mi abu Hamzës prej dit që të dëna me këshirë se logon një akum dreq intro një akum dreq qështu që shkallup aj veç krej që shkallup aj po du qështu unë një akum dreq edhe tëna ju jeni aty me vlerësu ju jeni aty që kini me mujt me lujt me të Minecraft me lujt CSGO, me lujt Block and Load me lujt Roblox me lujt krejt lojna edhe këto lojna të internetit ko interesante kum po qështu që mësaroni me bo shere dhe priteni gëton sot diçka ekstra gëton ko me bon diku 15 minuta veç për juve do nëmi provu me kere, me motora me do se ende sa mundër me këcy e dhe nesër është një video në bas dite kapaki kapakave e ku marë e kim surpriz njëre është me këqyrë qëfar kohë është asë nuk im ka di qëfar kohë është që kolomoshi në tavolinë që ka që të tjetër qëri natën ka njëra i veshë që të këpucët të Spider-Manit edhe në gjitë në përpërinë. Pop këtë Hamzës. Oh, qëfar kohë. Ah, që kjo kohë ka e mirë. Taman me shku njëri, uhu, qëfar në zeti, me dalë më rizit që tu. Taman me shku me hongër edhe me bu një tush edhe mund gjitë në elë dika në qendër me pi faru i thërpë të diçka. Se kafe s'pi. Shijem nesër me do video të reja. Ju e dini se du mi bodo video ekstra për juve ku që Nutella këtu. Unë e di që unë. Po si më ka du me hunger Nutella njëre.
Mish, mish me sabad me honga. Ju du ushtort, a dëshim ka gjashtë e.